Zonja Kumbaro, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne në këtë intervistë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Është një lajm i mirë ky për ndërhyrjet e ato objekte të cilat kanë nevojë për restaurim dhe janë zgjedhur fillimisht 2 qytetet, Berati dhe Gjirokastra. Ku konkretisht do të ndërhyhet? Ky nuk është një lajm i mirë i parë. Unë do më lejoni nuk rri dot pa e korrigjuar fjalinë e parë me cilët ju e nisët lajmin, janë duke u rënuar shtëpit, sepse në fakt ky është i disati lajm, ose le të themi në kalendarin e gjithë atyre ndërhyrjeve që janë bërë për restaurimin e qendrave historike, ky është thjesht lajmi i radhës. Tani ne këtu jetojmë në Shqipëri, edhe ju këtu jetoni dhe mediat këtu kanë qenë prezente për të parë se si të paktën me që po marrim, si të thua, shkas nga Gjirokastra, por edhe Berati gjithashtu, qendra historike e Gjirokastrës, gjithë qafa e pazarit është rinovuar, restauruar krejtësisht, ndërkohë që ishte ashtu siç thatë ju në 2013-2014 një gërmall. Berati, po kështu dhe jo vetëm, vërtet këto 2 qendra historike janë gjithashtu pasuri botërore e UNESCO-s. Po është e njëjta gjë që është bërë me Korçën, është e njëjta gjë që po bëhet me Vlorën, është e njëjta gjë që u bë me Dërmiu, me Vunojnë. Edhe tani fillon në janar, fillon kantiri për qendrën historike të Përmetit. Për te faktit që disa i kemi trashëgimi botërore, disa i kemi thjesht trashëgimi kulturore kombëtare, në strategjinë e qeverisjes tonë në këto 8 vite nuk ka bërë në një dallim që t'i trajtojmë sa më shumë e sa më pak. Detyrimin e kemi njësoj në radhë të parë ndaj ligjit shqiptar, ndaj publikut që na ka votuar, por padyshim dhe ndaj konventës ndërkombëtare të UNESCO-s, që për ato që kemi pasuri botërore, kemi dhe një llogaridhënie në një shkallë tjetër ndërkombëtare. Ajo që është e vërtetë është që qoftë Berati, qoftë Gjirokastra, kanë shumë më tepër objekte në listën e atyre që i quajnë pasuri kulturore, se sa ato objekte në të cilat është ndërhyrë deri më sot. Prandaj është një proces që vazhdon, edhe në çdo vend të botës restaurimi kushton shumë më tepër se sa ndërtimi i objekteve të reja, dhe kjo e ka bërë gjithmonë të domosdoshme që për te financave që mobilizojmë nga buxheti i shtetit, kemi qenë gjithmonë në kërkim dhe të donatorëve dhe të partnerëve të tjerë, privat apo publik, ndërkombëtar apo apo lokal, për të shtuar dhe forcat në këtë lloj shpëtimi pasurish. Nga ana tjetër, kemi dhe një çështje pak të koklavitur, sepse 90% për të mos thënë dhe më shumë e këtyre objekteve janë pron private. Po. Që e komplikon pak çështjen, por dhe që kërkon një pjesëmarrje dhe një bashkëpunim me pronarët, të cilët herë janë, herë nuk janë, herë munden, herë nuk munden, herë i kanë braktisur dhe nuk janë fare këtu, ose sot na duhet të le të themi bashkëpunojmë me trashëgimtarët e tyre të disa brezave, çka e komplikon gjithë këtë gjë. Zonja Kumbaro, çfarë konkretisht përmban plani i ndërhyrjes? Mund të na tregoni disa prej objekteve që do t'i nënshtrohen rimëkëmbjes? Deri më sot, në qoftë se duam flasim konkretisht për bashkëpunime me Turqinë, deri më sot ne kemi ndërhyrë nëpërmjet agjencisë kombëtare turke TIKA, vetëm në objektet e kultit. Dhe fal këtij bashkëpunimi përfshi edhe xhaminë e Tembeut në Tiranë, që është po pjesë e këtij projekti, të nisura 4-5 vite më parë, pra që në 2014 ka filluar ky bashkëpunim në 3 xhami në Berat, në xhaminë e Pazarit në Gjirokastër, në xhaminë e Tiranës, kemi bashkëpunim me komunitetin musliman, siç është rasti i xhamisë Gjin Aleksit në Rusan të Delvinës. Pra, këto lloj bashkëpunime shënjen. Ajo që është e rëndësishme tani është që kemi një marrëveshje e cila ende nuk ka marrë formën konkrete në cilat objekte konkretisht do ndërhyhet, për disa objekte të tjera, të cilat jo domosdoshmërisht janë me karakter fetar, për të bashkuar forcat me mbështetjen e qeverisë turke. Sidomos kur bëhet fjalë për Gjirokastrën, në cilën kemi një arkitekturë që daton nga e njëjta periudhës osmane, dhe të karakteristikat të së cilës arkitektonike i gjejmë edhe në shumë qytete të Turqisë. Pra, qoftë edhe për shkak të këtyre qasjeve arkitektonike, shpeshherë qeveria turke dhe në vende të ndryshme të tjera të Ballkanit, unë kam parë të tilla ndërhyrje për shembull në Beograd, ka ndërhyrë për të mbështetur
shtetin përkatës në restaurimin e objekteve me një natyrë të tillë. Ende nuk është përcaktuar qartë se cilat do të jenë këto objekte, por ideja jonë është që Gjirokastra, që tashmë ka psuar një transformim rrënjësor, investimet publike, qofshin ato të Bankës Botërore, qofshin ato të bëra në bashkëpunim me Fondacionin Shqiptar Amerikan për Zhvillim, kanë apo me fonde të BE-s, tashmë do të vazhdojnë nxjerrohen si punët e rrafëve të ujit, sepse nuk mund të ndalemi këtu. Ajo që është e rëndësishme është që ka dhënë nxitje investimeve private tashmë për të bashkuar këtyre investimeve, se ja kanë parë si thua leverdin, edhe interesin ekonomik, por edhe një lloj fryme të re biznesi dhe turizmi me karakter kulturor, artizanal e kështu me radhë. Gjirokastra është bërë modeli par excellence i nxitjes së këtyre lloj investimeve. Pra, dhe një plan që përveç Beratit dhe Gjirokastrës synohet të shtrihet edhe në qytete të tjera të vendit? Për momentin ne synojmë Gjirokastrën dhe Beratin për dy arsye. E para sepse sigurisht ju tham që janë të dyja pasuri UNESCO-s dhe në një farë mënyre niveli i përgjegjësisë shkon përtej vendit edhe në një nivel ndërkombëtar. E dyta janë të dyja qendrat me numrin më të madh të pasurive kombëtare të listuara. Kjo nuk i bën më pak të rëndësishme Shkodrën, Lezhën, Korçën, Pogradecin e kështu me radhë. Po këtu kemi numrin më të madh të përqendruar të objekteve pasuri kulturore, qoftë ato të kategorisë parë, qoftë kategorisë së dytë. Që do të thotë edhe volumi i punës është më i madh, do të thotë edhe kostoja është më e lartë dhe këtu edhe nevoja për të gjetur donacione dhe financime përtej buxhetit të shtetit është dhe më e madhe. Dhe prandaj fillimisht këtu do të përqendrohen pikërisht në Berat dhe në Gjirokastër, por edhe të mos harrojmë që këtu kemi dhe fluksin më të lartë të turizmit edhe për faktin se të qenit pjesë e trashëgimisë botërore i bën ato një lloj pasaporte kombëtare shumë të rëndësishme në sy të botës. Kështu që të gjithë turistët që vijnë, të gjithë operatorët turistik i kanë në mënyrë të pashmangshme këto dy qendra historike në agjendën e tyre. Rrjedhimi që kanë njohur të dyja qendrat, qoftë Gjirokastra, qoftë Berati, duke transformuar në bujtina, në hotele, në restorante, në atelje artizanale, një pjesë të madhe të objekteve private, në fakt ka treguar se cili është trendi. Nuk ka 100 mënyra dhe nuk do ta shpikim në rrotull. E vetmja mënyrë për të shpëtuar këto objekte është rrjedhimi i tyre duke u ndryshuar funksionin. Nëse pronarët nuk i mbajnë dot ato si banesa, sepse kanë një kosto shumë të lartë, detyrimisht duke i kthyer në hotele, duke i kthyer në bujtina, edhe u japin një funksion të ri, edhe i shpëtojmë, por edhe i kthejmë ato në burim ekonomie. Nuk ka zgjidhje tjetër. Ju falenderoj shumë zonja Kumbaro për intervistën e drejt për drejt në Euronews Albania. Faleminderit juve për ftesën.